Ditën e sotme banorët e Spitallës kanë zhvilluar një protestë për mungesën e infrastrukturës në zonë. Mbi 300 familje të vendosura në lagjen numër 15 të qytetit tregojnë se prej vitesh në këtë hapësirë nuk është vendosur nga pushteti lokal. I lutemi qeverisë, bashkisë, qeverisë që të na çojnë urat e zeza në kolektorin kryesor, më dalën këtu në shtëpi, në borrin e shtëpisë. Jemi mbi rreth 300 familje këtu. E vashif lagje madhe ashtu. S'kemi s'un dalim derë këtu po bën gati 10 vjet që s'dalim derë. E kemi ngritë kë shqetësim aq herë sa që jemi mërzit me to. Dhe na kanë premtuar, po nuk na kanë dhënë zgjidhje. Për vetëm prefekti që na ka prit mirë dhe na ka dhënë një përgjigje ku ka kërkuar edhe ai institucioneve të bashkisë që të vendosin këtë kanal, të bëjnë një investim të kolosal këtu që të çojnë urat e zeza në destinacion, por nuk kanë bërë masa. 20 vjet këtu rrim. Këtu ja po e shikoni vet. I lutem qeverisë, ne jemi komunitet. Dhe një dojnë bi këtë popull, po në merë një shpirtin, po në merë një. Të pak të nga këta, mundë honit bëni diçka për këtë komunitet. Këtu në skandal, në skandali më i matë. Jo në di kolektarë ati, dhinë ati nuk kanë ku shkojnë. Ku të shkojnë ato, dhe vutën bërgu në dojnë. Ju lutëm, më ne e dira omë, se në qeverisë, se bashki, s'ka se s'ka këtu, s'ka pas bashki që 15 vjetë, i lutëm i kri minister, më në për këtë komunitet, se dhe ne njerë, si gjithë tjerë dhemi. Në mbështetje të banorëve të zonës së Spitallës ishte edhe kreu i Partisë Demokratike të degës Durrës, Ferdinand Xhaferaj, i cili u shpreh ndër të tjerat se rilindja vjen vetëm gjatë fushatës për të bler votat e qytetarëve. Ky është Durrësi turistik i 2021-shit, deklaroi ai. Kjo s'ka lidhje fare me fushatën elektorale. Unë mendoj që një nga parimet më themelore për të cilat qëndron një politikan dhe një parti politike është që në çdo kohë dhe në çdo moment, para dhe mbas fushate, të mbështesi qytetarët dhe problematikat e tyre. Problemi këtu është dhe nuk lidhet me kohën. Në të vërtetë, shqetësimi më i madh që kemi dhe problemi më madhor që ka Shqipëria është që rilindja në këto 8 vite vjen vetëm për fushat dhe nuk vjen për të zgjidhur probleme. Vjen për të bler votat dhe këtu fillon e mbaron gjithçka. Prandaj është kjo gjendje. Qytetarët kanë kërkesën më normale të mundshme të rregullohet kanali. Ky është Durrësi turistik i 2021-shit. Qeveria çfarë? Qeveria duhet t'japi shërbime. Si nuk është zgjidhur? Problemi kryesor është si nuk është zgjidhur. Kanë 20 vite që drejtojnë bashkinë, kanë 8 vite që mbi 8 vite që drejtojnë qeverinë. Ja ku është investime për veljerat, investime bë dhe ribë rrugën e plazhit nga 2 nga 3 herë, bë dhe ribë bulevardin kryesor nga 2 e 3 herë, bë dhe ribë shëtitorën e Volgës nga 2 nga 3 herë. Shqipe se e ke gjendjen këtu. Pra gjithçka flet vet, nuk ka nevojë për koment. Ndërkaq banorët kanë thënë se do të vazhdojnë të kërkojnë të drejtat e tyre pasi janë taksa paguës të rregullt dhe nuk do t'i ndalin protestat nëse bashkia zgjedh që të mos i dëgjojë as kësaj herë.